Këto pamje, brenda një lokali në Thuman, të filmuara nga vetë antar të Fisit Raja, treguan dhunën e tyre barbare, ndaj dy kushrinjve të Fisit Maja që ankoheshin për dëmet në shtëpi, nga guroria për parim Rajës, kushririt të ish deputetit Raman Raja në Krui. Por për mjeksi ligjore në dy ekspertiza njëra pas tjetrës, nga dy mjek të ndryshëm, dhuna konsiderohet e let. Pas akte ekspertimit të partë, mjeku Telton Serani, prokuroria kërkoi një tjetër akte ekspertimi cilin në datën 18 shtator, ka rikonfirmuar të njëjtin rezultat, dëmtimet e leta, të cilat kanë sjellë për pasoj, humbjen e përkohshme të aftësisë për punë në masën 9 ditë. Ky vlerësim i ekspertëve tashmë në dorën e prokurorisë së Tiranës i favorizon pozitat ligjore të antarëve të Fisit Raja, të cilët me mbylljen e hetimeve do ta dërgojnë në gjykim dosje ndaj tyre me akuzën e plagosjes së lehtë me dashje dhe të kanosjes. Në akuzë nuk reflektohet armbajtja pa leje, pasi siç pamjet që Rajat filmuan, si dëshmi force ndaj banorëve të tjerë të zonës që të mos ankoheshin për guroren. Vëllai i ish deputetit Xhelal Raja shfaqet edhe me armë në dorë. Në akuz prokuroria ka dhënë 6 personat, dy vëllezrit e ish deputetit Xhelal dhe Flamur Raja, në kërkim, djalin e tij Recep Raja, gjithashtu në Arrati, nipin e tij Klajdi dhe Edison Metën, dhe kushririn për parim Raja në Arrati. Dhuna barbare ndodhi më 6 korrik të këtij viti pasi kushrinjt Maja kishin denoncuar në polici se guroria Rajave po u prishte shtëpit në Borizan. Vëllezrit dhe djali deputetit u shfaqen si në një skenë filmash, duke goditur me shkop bejsbolli dhe mjetet të tjera të rënda dy persona. Bilbile Jashar Maja përfundua në spital, vetëm se deshën të mbrojnë shtëpitë e tyre. Ngjarja rënd pati një reagim zinxhir deri në instancat më të larta. Kryeministri Rama urdhëroi shkarkimin e menjëhershëm të ministrit të brendshëm Bledi Çuçi. Rama Raja la mandatin e deputetit, ndërsa u shkri gjithë komisariati i Krujës. Aktualisht për këtë ngjarje janë 6 persona në kërkim. FNSH ka kryer kontrole të shumta, por asnjëri prej tyre nuk është gjetur.